Gasielsi Transadriatik është një nga projektet strategjike për furnizimin e Europës me gaz natyror nga rajoni Kaspik. Kjo sipërfaqe gjigande do të shtrojë një tubacion prej 878 kilometrash nga kufiri Turqi-Greqi përmes Greqisë, Shqipërisë, Detit Adriatik deri në Itali. Megaprojekti 5 miliard eurosh pritet të furnizojë shtetet europiane me rreth 10.000 metra kubik gaz natyror në vit, mjaftueshëm për mbi 7 milion familje europiane. Si një nga zhvillimet infrastrukturore energjetike më të rëndësishme në Europë, TAP ofron mundësi të mëdha ekonomike si për vendet në për të cilat do të kalojë gazjellësi, ashtu edhe për kompanitë që operojnë në to. Diamant është një nga këto kompani që përmbushi kriteret strikte për të përfshirë në këtë projekt madhor, fal përvojës, kapaciteteve, fuqisë financiare dhe certifikimeve të rëndësishme lidhur me sigurimin e cilësisë, kontrollin e cilësisë dhe standardet e shëndetit, sigurisë dhe mjedisit. Diamant është kompania e parë në Shqipëri e licencuar për transportin e peshave të rënda dhe ka finalizuar me sukses projekte të rëndësisë lartë si hidrocentrale, termocentrale, stacione elektrik, kërkim, çpim puse nafte, fabrika, ujësjellës e të tjerë. Diamant ofron një shërbim cilësor dhe të shpejtë, fal terminalit modern logjistik, duke bërë atë qendër tranziti për Ballkanin. Diamant ka fituar disa kontrata që kanë lidhje me projektin TAP, si dhënien me qiratë të një sipërfaqe prej 90.000 metra katror, kompanisë TAP, vetëm 7 kilometra nga porti i Durrësit, transportin e tubave të gazit nga porti i Durrësit për në sheshin qendror të magazinimit me kompaninë gjermane MS Shipping, shpërndarjen e tubave në të gjithë Shqipërinë me kompaninë franceze Spiesapag, operacione doganore për llogaritë të projektit në të gjitha pikat hyrëse të territorit shqiptar. Studimin e rrugës për transportet speciale të shpërndarjes së tubave për llogari të kompanisë Gener 2 si projektuese e këtyre rrugëve. Për të realizuar kontratat e fituara në kuadër të projektit TAP, Diamant ka angazhuar një staf të kualifikuar, me eksperiencë në fushën e logjistikës dhe me një energji dhe entuziazëm të pashtershëm. Janë punësuar mbi 30 punonjës dhe investuar në mjetet të reja transporti. Bashkëpunimi i fryqëm me institucionet qendrore dhe vendore, Policia e Shtetit, Drejtoria e Rrugëve, Ministria e Transportit, Bashkit e të tjerë, ka bërë që implementimi i kontratave tona të jetë në përputhje të plot me legjislacionin shqiptar. Mëngjesi fillon gjithmonë njësoj për Besnik Çelçimën, dispecerin e firmës së Diamant. Çdo ditë i kryen trajnimin e shoferëve që do të transportojnë tubat e projektit më të madh të realizuar në Shqipëri këto vitet e fundit, Gasjellësi TAP. Siguria është kryefjala e TAP-it, zinxhirit më kompleks të vlerave energjetike në botë. Ndaj për realizimin e këtij projekti në Shqipëri, po zbatojnë standardet më të larta ndërkombëtare. Mjetet kontrollojnë në mënyrë periodike çdo mëngjes para fillimit të punës, duke u pajisur me një listë verifikimi. Çdo shofer merr përgjegjësinë për kontrollin e mjetit të tij, duke siguruar kushtet më optimale për punë. Instruksionet mbi rregullat e sigurimit teknik, përdorimi i pajisjeve të sigurisë dhe njohja e procedurave të projektit janë pikat kryesore të trajnimit të përditshëm, të cilit i nënshtrohen drejtuesit e kamionëve të Diamantit para se të nisin punën. Secili prej tyre duhet të njohë qartësisht zbatimin e rregullave të ndërhyrjes në rast zjarri, përdorimin e mjeteve mbrojtëse në vendin e punës, si dhe planin e emergjencës. Sistemi 88 është një nga pajisjet që kontrollohet para fillimit të punës. I njohur gjerësisht për sigurinë dhe qëndrueshmërinë e lartë, ky sistem është i projektuar të garantojë ngarkimin e tubave në kamion. Adaptimi i këtij sistemi bëhet duke respektuar diametrin e tubit, gjatësinë dhe peshën. Për ndërtimin e pjesës shqiptare të TAP-it, do të përdoren rreth 13.000 tuba me gjatësi 18 dhe 12 metra. Transporti i tubave, barrylave dhe pajisjeve po kryhet në përputhje të plot me legjislacionin shqiptar,
në masa të larta sigurie dhe me ndikim sa më të ulët për komunitetet dhe mjedisin përgjatë rrugës. Diamanti është kontaktuar nga kompania gjermane MS Shipping and Trading për të transportuar të gjithë tubat nga porti I Durrësit drejt sheshit kryesor të magazinimit, lidhur me projektin TAP. Sukseset e kompanisë Diamant maten me rritjen e saj, eksperiencën 23 vjeçare dhe me vlerësimet e shumta në rang kombëtar dhe ndërkombëtar. MS APO, pjesë e grupit MS Fehn Group dhe njëkohësisht operatori terminalit lindor të portit të Durrësit, është kompania e cila siguron shkarkimin e tubave nga anijet dhe ngarkimin e tyre në kamion. 28 tetor para se anija me tuba të mbërri në port, MS APO organizon një takim midis palëve për të diskutuar rreth planit të shkarkimit, transportin dhe aktivitetet e tjera të lidhura me shkarkimin e anijes. Ky diskutim ndihmon në tejçimin e informacionit tek secila palë interesuar, me qëllim optimizimin e kohës gjatë së cilës kryhet procesi I shkarkimit të tubave nga anija. Pasi tubat janë ngarkuar në kamion, inspektorët e kompanisë Diamant I kontrollojnë ato nëse janë të dëmtuar dhe sigurojnë që tubat të lidhen sipas standardeve nëpërmjet kriketave. Çdo pajisje sigurie është e certifikuar nga entitete të jashtme për siguri dhe qëndrueshmëri, si dy nga kriteret bazë të këtij projekti. Është ky momenti ku agjencia doganore Diamant merr të dhënat e çdo kamioni, duke gjeneruar kështu një deklaratë të thjeshtuar doganore. Çdo veprim është sinkronizuar në mënyrë të tillë që në momentin kur kamioni mbërrin tek dalja e portit, të jetë I zhdoganuar dhe gati për nisje. Për transportin e tubave, nevojiten kamion të veçantë. Pesha e një tubi të vetëm, të gjatë 18 metra, është afërsisht 16.900 kg. Kamionët mund të transportojnë 2 deri në 3 tuba për çdo rrugë, në varësi të gjatësisë dhe peshës. Gjatë shkarkimit të një anije, kamionët e firmës Diamant transportojnë rreth 350 tuba në ditë, duke kryer mbi 150 rrugë. Mjetet e transportit shoqërojnë me eskorta, të cilat janë të pajisura me sinjalistikat përkatëse, për të orientuar trafikun dhe për të përmbushur kërkesën parsore të TAP-it, siguria në rrugë. Kompania Diamant ka ndërtuar një plan të detajuar për të administruar transportin e tubave në çdo hap. Drejtuesit e kamionëve janë instruktuar të mbajnë një shpejtësi konstante dhe të kufizuar, ndërsa pjestarët e eskortës janë përgjegjës për menaxhimin e lëvizjes së mjeteve nga dalja e portit e deri tek shesh magazinimi kryesor, I cili ndodhet në spital. Secili nga drejtuesit e mjeteve të shoqërimit ka kryer një trajnim specifik, jo vetëm për të udhëhequr një transport të sigurt, por edhe për të garantuar që komuniteti dhe trafiku të mos cënohen nga lëvizja e kamionëve.
Para fillimit të transporteve, kompania Diamant ka kryer një studim të gjithë itinerarit të transportit, duke evidentuar qartë pikat kritike, analizuar trafikun dhe ngritur një plan emergjence në rast të defekti mjeti, aksidenti ose rreziku të jashtëm. Shesh magazinimi kryesor i tubave të gaz sjellësi TAB është rreth 90.000 metra katror, afërsisht sa 12 fusha futbolli. Puna vazhdon në masa të rrepta sigurie dhe me efektivitet të plotë. Drejtuesit e mjeteve ndjekin udhëzimet për të parkuar në vendin e duhur që të nisë procesi i shkarkimit të tubave. Ekipi specializuar për siguri në punë është gjithmonë prezent për të theksuar sa e rëndësishme është siguria në këtë projekt. Pasi tubat vendosen në bazë të instruksioneve të detajuara dhe rreptësisht të aplikuara, kamionët drejtohen për ngadalja, për të përsëritur nga e para procesin e marrjes, ngarkimit, transportit dhe dorëzimit të tubave. Për të realizuar këtë projekt, Diamant ka angazhuar një staf të kualifikuar, me eksperiencë në fushën e logjistikës dhe me një energji dhe entuziazëm të pashtershëm. Drejtuesit e kompanisë kanë ngritur një strukturë të veçantë projekti me një zinxhir operacional hapash, që kryhet me përpikmëri nga çdo person i përfshirë në këtë projekt. Mbi të gjitha, organizimi, koordinimi, përgjegjshmëria dhe eficienca janë fjalët kyçe për të kuptuar mënyrën se si kompania Diamant operon në treg. Diamant ofron një shërbim cilësor dhe të shpejt fal terminalit modern prej 30.000 metra katror dhe një sistem magazinash prej 8.000 metra katror. Diamant është kompanija logjistike lidere që lidh çdo javë kryeqytetet e Europës me qendrën e saj në Durrës. Kompania logjistike është gjithnjë në sfidë me vetveten, duke synuar të jetë më e mira në treg. Gjithnjë në gjenerim të ideve, bashkëpunimeve dhe projekteve të reja dhe ambicioze. Gjithmonë gati për sfidën e së nesërmes.